Tashmë dihet që transporti kurrëdor nuk është më një alternativë konkurruese. Kjo është përgjigje e dhënë për Adrianet nga specialisti i infrastrukturës pranë Kurudhës Shqiptare, Leonard Jani, i cili e përshkruan kështu gjendjen aktuale duke lidhur me disa faktorë. Me këto fjali që tashmë dihet që transporti kurrëdor nuk është më një alternativë konkurruese ndaj transportit rrugor. Arsyet janë të shumta, objektive dhe subjektive. Qose bëjmë fjalë për vitin e kaluar, rezultatet nuk janë premtuese. Në qofë se ne nuk do të flasim për projektet e reja që i po kanë marrë jetë në vitin e kaluar dhe po zhvillohen dhe këtë vit. Konkretisht, dhe kjo është domthonë tema e diskutimit tim, ne kemi filluar nga projekti Durrës-Tiranë, rekonstruksioni i linjës së kurrëdorit Durrës-Tiranë. Rehabilitimi i linjës së kurrëdorit Durrës-Tiranë vazhdon të mbetet një nga projektet më të rëndësishëm, ndërsa vijojnë të shtyhen afatet e përfundimit të punimeve. Stacioni i radhës, sipas përfaqësuesit të Kurudhës Shqiptare, do të jetë viti 2023, i cili, ndër të tjera, konfirmon edhe që ka filluar zbatimi në terren. Në katër shkurt, thashë të 2021, është në shkuar kontrata me firmën fituese italiane, e cila do të bëjë rekonstruksionin linjës së kurrëdorit Durrës, Tirana PTT, jo Tirana ku ka qenë stacioni vjetër, po është në kilometrin 34 në zonën e Kamzës, që i themi ne, se kështu ka qenë bërë detyra projektimit e më pashme. Krahas këtij projekti, po bëhet dhe po kërkohet projekti zbatimit nga Tirana PTT, që PTT në kuptojmë terminali transporti publik, deri në zonën ku është bërë bulevard i ri i Tiranës. Afati përfundimit ka qenë 30 muaj i përfundimit punimeve. Këtu futet edhe kjo zgjatje e kësaj degëzimi, themi, deri në Tiranë. Pra i bjen në vitin tjetër, në 6 muajin e parë që të përfundoj projekti. Aktualisht po punoj për të rrë? Ka filluar puna dhe puna parë që po bëhet është smontimi linjës së kurrëdore ekzistuese. Ato kanë rritur pothuajse nga Tirana deri në stacionin e Suktit dhe po ta shikoni në zonën e Vorës që është paralel me rrugën, aty nuk ka makina. Janë hequr të gjitha shinat, sipas programit i rregullit. Një pjesë po hiqen edhe me kampata aty ku janë të mundsuara, domethënë po zbontohet komplet shina bashkë me traversën 50 metra, për arsye se ato dhe mund të përdoren në të ardhmen. Në lidhje me raportet e kontrollit të lartë të shtetit, sipas të cilëve Kurudha shqiptare është në krizë, zoti Jani shpjegon se ka një fakt të pamohueshëm. Qeveritë shqiptare kanë subvencionuar gjithmonë transportin e udhëtarëve. Është një fakt i pamohueshëm që qeveritë shqiptare, që nga kaluar edhe sot dhe para vitit 10, e kurrën e subvenciononin. Dhe subvencionohesh më tepër transporti udhëtarëve, parasysh se çmimi i biletës ka qenë i ulët, se kjo ka qenë politika e shteteve, e qeverive, për të futur njerëzit në tren me fjalën. Normalisht shteti shqiptar çdo vit dhe sot e subvencionon e grua. Ne jep rreth 400 milion lekë të reja ose 4 milion dollar subvencion për të mbuluar humbjet që linin si rezultati i operimit dhe realizimit të aktivitetit e gruas. Aktualisht, e Kurudha shqiptare është në prag të një organizimi të ri i cili pritet të vjetë në zbatim 6 muajin e dytë të këtij viti, duke bërë të mundur darjen e transportit nga infrastruktura.